vetëm për thonë. Për bandën e keni, me forcë. Me forcë. Vetëm për thonë. Për bandën e keni, me forcë. Me forcë. Jo, më e përdorë se ti s'ka këtu. Në vend që dilni aty mbroni kolegët. Ti e përdorë. Ti e përdorë. Dilni mbroni kolegët. Jo, kolegët, kolegët që hedhin Molotov, nuk i mbrojmë ne. Ti dalësh ti. Dil. Jo, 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 mos lëviz. Jo, jo, s'lëviz ti. Ora jam unë kryetari. Jo, jo, kryetari ulu. Ulu. Ulu, ulu drejto. Jo, se marr vendim komisioni këtu. Nuk je ti pronarja. Nuk je pronari komisioni, ulu. Ka mundsi ti. Jo, jo, zotëri, ti do rish aty. Ktu vendos komision, nuk vendos kryetaria. Ora jam Terezi, ti jam shumë Terezi. Po, jo nga kryetaria. Komisioni është janë gjithë. Jeni gjithë ignorant juridike. Kujdes me gjuhën. Kujdes, kujdes me gjuhën. Ti bëni gjithë shkresat gabim, kam mundësi. Kujdes me gjuhën. E para du tulesh, mos rrin këmb se nuk jeni nuk je mbar kafe. Se kemi për procedurë. Nuk jeni në restorant që të rrish. Jo nga kryetaria. Komisioni është janë gjithë. Jeni gjithë ignorant juridike. Kujdes me gjuhën. Kujdes, kujdes me gjuhën. Ti bëni gjithë shkresat gabim, kam mundësi. Kujdes me gjuhën. E para du tulesh, mos rrin këmb se nuk jeni nuk je mbar kafe. Se kemi për procedurë.